Është ndarë nga jeta këtë të mërkur vajza 10 vjeçare e familjes Preka pas aksidentit tragjik që ndodhi në aksin Shkodër-Velipoj. Prej ditësh e mitura ndodhi në gjendje kome në spitalin e Shkodrës. Ajo nuk ka mundur të mbijetojë plagëve të marra nga përplasja fatale e 18 shkurtit. Ndërkohë në gjendje të rënd vazhdon të jetë nëna e saj, 36 vjeçarja Evisa Preka. Aksidenti ndodhi mbrëmjen e së dielës kur kryefamiliari Edmond Preka dhe dy fëmijët e tij, djali 9 muajsh dhe vajza 5 vjeçe, humbën jetën menjëherë nga përplasja, ndërsa fëmia tjetër dhe bashkëshortja përfundua në spital.